Shfaqja e kokave të korrupsionit dhe plaçkitjes në Shqipëri në një derg luksoze në Dubai, ku vetëm një byftek kushton rreth 300 dollarë, është thjesht një nga grimcat e perandorisë së korrupsionit me në krye bablokun Edi Rama, por nga ana tjetër demaskon edhe njëherë qeverinë në sy të shqiptarëve si një çet plaçkitëse dhe propagande, siç përshkruhet në raportet publike dhe sekrete të perëndimit. Nuk është rastësi që në derg kishin mbledhur ikonat e korrupsionit të rilindjes me në krye tigrin fluturues Arben Ahmedaj, politikanin më të njollosur dhe me rekordet më të zeza të vjedhjeve, pasuar nga Belinda Balluku me vila nga Tirana në Londër, gëvëlsin e bablokut Endri Fugën, mazniku i aferave në Bashkinë e Tiranës e të tjerë. Ndërsa Edi Rama nxitoi ta banalizonte mesazhin e darkës te kostoja dhe kush do ta paguonte me propagandën e tij tipike, një pyetje ka rëndësi për shqiptarët. Për çfarë pazari u mblodhën kokat e korrupsionit në Dubai? Kush fshihet pas tyre dhe çfarë do ndodh pas kësaj darke me pasuritë e fundit publike? Pamfleti e përgjigje me fakte kësaj pyetjeje. Në darkën e Dubait janë vulosur pazaret për ndarjen e përqindjeve në kullat, zonat ekonomike dhe portet që do të ndërtohen në pronat publike. Ndaj si në çdo pazar tjetër që nga vjedhja e 50 milionë euro me impulset telefonike 20 vjet më parë deri tek afera 400 milionë euro me fabrikat e djegjes së plerave të muajve të fundit nuk mund të mungonte Arben Ahmedaj. Pazari ka nisur në Tiranë që në vjeshtë të vitit 2020. Fillimisht janë hartuar dy ligje, njëri për zgjatjen e afatit paraqitjes së kërkesave nga subjektet investuese të interesuara për përfshirje në procedurat për përfitimin e statusit investim investitor strategjik me procedurë të veçantë, dhe tjetri për bashkëpunim ekonomik mes qeverisë së Bablokut dhe Emirateve të Bashkuara Arabe. Me anë të këtyre dy ligjeve, kokat e politikës dhe oligarkisë së Tiranës do të ngrenë bizneset e tyre të radhës në pronat publike, nën maskën e investimeve strategjike ku qeveria lehtëson procedurat dhe shmangarën. Në ligjin për ndryshimet strategjike është zgjatur afati i paraqitjes së kërkesave për investitorët gjoja për të investuar nga data 31 dhjetor 2020, që ishte deri në datën 31 dhjetor 2021. Ky ligj është ideuar nga Tigri fluturues Ben Ahmedaj, por është paraqitur nga Anila Denaj, hija e Ahmedajt në kryet Ministrisë së Financave. Ky ndryshim u miratua nga parlamenti në 3 dhjetor 2020 me urdhër të Bablokut dhe me nxitjen e Ahmedajt. Shumica e deputetëve asgjë e kishin idenë se çfarë po votonin dhe çfarë fshihej pas. Po atë ditë parlamenti ka miratuar edhe marrëveshjen me arabët për investimet. Kujtojmë që fillimisht Ahmedaj dhe Rama u lidhën me ca sekser kinez për të rrëmbyer spitalin e Dursit, por shumë shpejt u zbulua se kinezët ishin mashtrues dhe Ahmedaj u tërhoi shpejt, duke i shpëtuar burgut. Tani po përdorin gjoja investitor arab për të rrëmbyer pasuritë publike. Po në datën 3 dhjetor 2020, parlamenti miratoi edhe ligjin tjetër për bashkëpunim ekonomik me arabët. Nisma është hartuar po nga Ahmedaj, por është paraqitur nga Milva Ekonomi dhe stafi i saj me sinjalizimin e Bablokut. Ekonomi ka thënë gjatë mbrojtjes së këtij ligji në kuvend se ky akt ligjor në fushën e pronave, aseteve, objekteve të paluajtshme bashkëpunimi konsiston në blerjen e aseteve të paluajtshme në pronësi shtetërore dhe ose investime të përbashkëta në projekte që përfshijnë zhvillimin e pronave shtetërore. Në rast nevoje dhe bazuar në marrëveshje specifike për mundësimin e investimeve në objekte dhe pasuritë paluajtshme në pronësi shtetërore, bazuar në interesin e përbashkët mes palëve. Marrëveshja parashikon një pikë shumë të rëndësishme, shmangjen e garës. Pra Ahmedaj do të vërë syrin pronës publike dhe do ta marrë pas një garë, tender apo procedurë të zakonshme. Në shënjestër është ndarja e anëve të bulevardit për të bërë kulla, porti i Dursit dhe zona të tjera strategjike. Të dy ligjet e miratuara me shpejtësi sollën më pas darkën e pazarit në Dubai, janë dekretuar me shpejtësi nga Ilir Meta, aleati më i besuar dhe i ngushtë i Arben Ahmedajt. Meta nuk ka lënë ligj pa i kthyer Ramës, dy ligjet në fjali firmosi me njëherë. Me urgjencë lëvizje dhe Etilda Gjonaj e drejtësisë duke i botuar në fletoren zyrtare. Pasyrjes në fuqi të dy ligjeve ka nisur koordinimi për darkën e Dubait. Aty janë ndarë përqindjet në bizneset që do ndërtohen mbi prona publike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.